që prej datës 15 shtator në të dy spitalet COVID ka një rënje të shtrimeve me 30%. Burime për News 24 bëjnë me dije se në 24 orë numri urgjencave llogaritet nga 10 në 12 raste, nga 30 që regjistroheshin në fillim të muajit gusht. Peshën më të madhe të shtrimeve e mban sanatoriumi që trajton të gjitha rastet që referohen nga zona e Veriu dhe Verilindja, përfshirë kryeqytetin, ndërsa urgjencat nga rrethet e jugut vijojnë të trajtohen në spitalin COVID-1. Shumica e të shtuarve në spitalin Shefqet Ndroqi janë mbi 50 vjeç. Rënja e ndjeshme e shtrimeve për ekspertët lidhet me vetmjekimin në shtëpi të pacientëve me kura të kushtueshme të përshkruara nga mjeku i familjes në vlera që shkojnë nga 10 në 30.000 lekë të reja në muaj. Sipas ekspertëve, mjekimi në shtëpi ku në shumicën e rasteve përfshin dhe oksigjenoterapinë me aparaturë portative ambulatore, në shumë raste është i gabuar dhe çon në rëndimin e pacientit që ka nevojë për shërbim të specializuar spitalor. Ky fakt pranohet edhe nga vet familjarët e pacientëve që pohojnë para kamerës se janë përpjekur me kura të shtrenjta ta kurojnë të sëmurin në shtëpi, por se në fund gjithçka ka rezultuar jo efikase dhe i sëmuri ka mbërritur në gjendje tepër të rëndë në spital. E mbajta pak në shtëpi. Pastaj nuk e çova në spital në Korçë të merrte oksigjeni dhe u katandisni këtu. Bashkëshortja e të sëmurit nga Korça tregon se për trajtimin e sëmundjes ka shpenzuar disa qindra euro për ilaçe, si dhe që rane aparaturës së oksigjenimit në shtëpi. Më shkovi goxha, ja 180 euro. 180, pa oksigjenin apo me gjithë oksigjenin? Në oksigjenin e ka marrë 182 euro. Përveç ilaçeve? Përveç ilaçeve. Përveç ilaçeve. Por mjekët thotë se ka vlerësim maksimal pasi si pasaj informojnë në çdo moment për ecurinë e sëmundjes së bashkëshortit, që edhe pse në gjendje të rëndë, ka shumë besim se do t'ja dalë mban.